Şimdi seyredelim demeyi. Çıkar dömeni. Mosun pütkot. Si bërdit mo, i dobje gjin me hago. Po shbep, sa do? O shti hildhët mërë dreqi. Mjaft mo në hildhërën lajmet. O quno, quno pak televizorin ke lajmet mërë. Ujit me ndërtimin e një hidrocentrali në fshatin Vali Qeveritare, një prej kushteve të që... Me inicialit RK. Policia është bënë ndjekje të personit që kreu krimin. Ai dyshohet se ka kaluar kufirin për të shpëtuar arrestimit nga organet e rendit. Në çdo qytet, lagje, komun, janë shpërndar nga policia fotot e kriminelit, të shukërkuar. Për të policia ka vënë një shpërblim për 10.000 euros për personin që tregon vendodhjen e ti. Por t'ju ardhën në ndim qytetarve, policia publikon dhe foton e shumë kërkuarit me inicialit RK. Salut! Pun drejgjere, sa në gjaj njerëzit sot? Interesant me gjithme. Ti në gjak e shumë me spikerin e lajmeve. Pse mre? Me drejt në gjaj une? Bile dhe e krimineli në gjak e shumë me spikerin e lajmeve. Po mre pra! Urdhro shefo, do pish në i gjo? Jam po uthull lokal në lokal, po kërkoj i qenë. A i njëf këta? Po këta këtu? E njofë se e kam patë të klajme. Po kënej s'kar në e. Vjene të shofi e. Vjene atë tjetërën. Ullir, ullir se o pini gjo. Po më qmen këtë drejshme, s'po i gjej ku om qef. Qe ka burra cak pra, kjo e ne maga vetën trim, e në mqivet. Po qun, a me jetë në mu i pije si kjo re? Pa tjetë. O shë gjin, pije se mledhë vetën. Pa i zotin, shife mire në mthuj, ata kanë zonë rotull këtë surat drejq. Po si me ta thonë më shef, hajde këzuarje. Si ftyr, në duke ftyr e pane, si surat nuk kujtohet farën. Orem kanë thonë që kërri në për kafe mu. Po e pejmë në tregot, se o shbu leku modh. E dhanë ke lajmet, i thonë 10.000 euro. Po pra, 5 ti 5 o. Ke lajmet thoshin se i mërë gjitha i që tregosa. Po pra po, po duhet me loni 5 she, që mos të kalzoju ati që ka kalzu. Hajtë shmet. Inshallah e kap një legerin.